Mjafton të hedhësh një sy të shpejt fotove të liderit rus për të pranuar se Putin është në formë të shkëlqyer krahasuar me moshatarët e tij, shkruan Russia Beyond. Përgjigjja e sekretit të tij qëndron deri diku tek dieta ushqimore. Publiku rus është kurioz të di se çfarë ha presidenti Putin dhe Russia Beyond zbulon të gjitha sekretet e menus presidenciale. Për mëngjes Putin i ha qull, djath rus me mjalt dhe pi vezë të lëzash. Kështu thonë gazetarët e kanalit televiziv në TV, të cilët kanë ngrënë mëngjes me presidentin. Ata zbuluan gjithashtu se Putinit i pëlqen të pijë lëng panxhari. Disa vite më vonë, udhëheqësi rus u tha gazetarëve se i pëlqen orizi, po ashtu Putini ka pohuar se i pëlqenin domatet, kastravecat dhe marulet. Kur udhëton jashtë vendit, Putinit i pëlqen të provojë kuzhinën lokale dhe konsumon shumë çaj në jeshil. Zakonisht nuk ha darkë sepse nuk kam kohë shpret Putini sipas medias Russia Beyond. Pak vite më parë, restoranti Podvorje në Shën Petersburg kishte një menu të veçantë, drek me Vladimir Putin, ku ofroheshin pjatat e preferuara të presidentit. Putin e viziton atë restorant shumë shpesh, ndaj zakonisht aty porosit mish të përzier, mish viçi, salam, mish derri dhe qofte. Shefi i kuzhinës së Kremlinit tha se Putini preferon verën ose birrën. Shefi i kuzhinës zbuloi dhe recetën e një kokteili special që të ftuarit pinë në pritjet zyrtare. Shumaku, pak lëng limoni, nenexhik dhe shampanjë. Disa media pretendojnë gjithashtu se presidentit i pëlqen verrat e kuqe spanjolle, me sa duket atij i pëlqen të pijë dhe një gotë vodka pas një vakti ose një gotë konjak dagestan.